të mini nuk është një shkollë vetëm, por koçi mund ta thotë që më të zgjeru me problem se Petronini është ide, nuk është. Vazhdojmë me të 45-të në radhën e garason muzikore. Ajo është Anyla. Anyla e fillon për zgjedhjen e saj me një këngëtar kontemporan. Nga Pharrell Williams kemi Happy. With the air, like I don't care, baby, by the way. Në këto dy klipet e fundit kaluam nga Anyla tek Anyla dhe mbetëm me muzikën e gjeneratës së re. Pra edhe për zgjedhja e dytë e Anylës vjen po nga muzika kontemporane. Nga këngëtari Strome kemi këngën Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas hé, hey, reviens. 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Mais pour les mecs comme moi, vous avez autre chose à faire, hein. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Edhe kjo përzgjedhje e Anylës tregon më së miri që ajo jeton mes gjeneratës së re. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Por kjo vërtetot akoma më së miri me përzgjedhjen e tretë të Anylës. Nga Passenger na vjen Let Her Go. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Bukur Anyla, na kënaqje me këtë fladërinë orë që na prurë. Se realisht kemi nevojë për ca energji të freskëta. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. E pra për këtë treshet e Anylës mund të themi këngë shumë të bukura, për zgjedhje kryevepra, energji shumë intriguese.